A konotacion ato të me. Shtëpia jote, shtëpia jote. Vjen inat se pranon. Po kujdes se nuk zy. Hajde ti të Myslym Shyri, ta shohësh. Ate, po të Myslym Shyri viun, po problemi është se unë s'kam fustanell, edhe ti do Selinin, po do Selinin ti, ti Selinin vjen te Myslym Shyri, dhe ti e don te dera, me të ra tak, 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 tak. Hajde më ku je? Ja, merru me Baby G ti. Po ça kam unë këtu, o budall? Po ta tham për Baby G. Kam ortake të pastër. E din tanë Shqipnia. Dhe unë kam ba benç ose del ajo, unë s'dal. Kurse ti po e përdor, tani ke ra mren, edhe po ti nuk ke këllqe me ba be për me dal bashkë me te. Kur dalin ajo. Me gjithë kokën tate. Ti? Ti ke ra mren, or, po. A tallesh ti? U. Ej, po ti ke ra mren. Unë s'jam si ti më mirë. Unë të paktën e pranoj. Edhe them, Po jo, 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 ai të paktën i ka dalë direkt në këtë këndvështrim, se ka bërë një herë vajzë dhe pastaj të përflitet për këtë gjë. Po, po, pra, po, ja kështu, kjo, po, kjo, po, e përflasim tanë, o mirë, të tanë e përflasim, o mirë. E ke bërë ti me veprimet e tua, po s'e kam bërë një herë vajzë, o mirë, po s'e kam bërë një herë vajzë, kjo është e papëtyra akoma. Po mos vin keq o mirë, tash, se vjen inat. Edhe ti ke bërë më shumë. Po, kujton ti se të të ty tralala. Hajde mirë, hajde. T'u dha mundësia të luaje vetëm dhe prapë vajte i the ki kujdes. Ore ti, edhe ti Vajte prapë dhe i the ki kujdes. Vajte prapë dhe i the ki kujdes tani dua më lumt. Po ky ai pastër o mirë. Nuk ka asnjë gjë ky që mund ta kapësh ti. Ti maksimumi, ky të fut edhe në lojë. A të futi në lojë kur i hypa Selin sipër dhe me këme dorë figurativisht për me e mbrojt nga hapat e llapat tanit, edhe ngece mren, e hangre tana ato të vërteta aty, edhe të erdhi inat. Harrove, ky është ky pra, që ky ta thot pastër troç, pse s'i dole zot Selin, që ti në fakt po e përdor për lojë, por në fakt po realist ti ke ra mren. Tamam, tamam. Mren, mren ke ra ti. Jo, jo. Bashkë me atë që e Se të vjen inat, pranoje. Pranoje që ke ra mren, sepse kur isha unë jashtë, unë nuk e besosha. Tani që jam mren, unë e besova. Shret miri, mos vin keq. Kjo është e rëndësishme, Bini. Unë doja me mirë.